për ne është një pandemi, mi po shumë vende të cilat kanë vizion dhe qasje strategjike për të deportuar në Ballkanin perëndimor është mundësi. Dhe ata do të afshuzojnë një mundësi të tillë e cila do thotë do të bie ndoshta me një eufori. Prandaj besoj që disiplina e qytetarëve, vetë komunikimi dhe vetë kampanjat mediale dhe mesazhet e qarta do të jenë më së miqardhëra. Por si mund të dërgojmë mesazhe tek qytetarët kur e kemi këtë kaos politik në skenën dhe në përditshmërinë kosovare. Besoj që këto rrethana, edhe në aspektin social, po edhe në aspektin psikologjik, shumë më tepër janë duke e dëmtuar dhe duke ngrit presionin tek qytetarët sesa do thotë vetë shfaqja e koronavirusit. Në këtë drejtim duhet të eliminojmë emocionet e të kaluarës, duhet të orientohemi drejt ardhmërisë dhe besoj që popullata e Kosovës mendon një çështje pak më ndryshe, jo horror scenare në përditshmërinë dhe në realitetin politik të Kosovës. Po kthehemi te aspekti ekonomik. Definitivisht. Është e vërtetë që ditëve të fundit po e them përkundër asaj që jemi duke ballafaquar me këtë realitet, institucionet më të mëdha financiare në Evropë dhe botë bëjnë analiza si të mbështeten qytetarët, si të mbështetet ekonomia, si të mbështeten ndërmarrjet e vogla të mesme, dhe ajo çka duhet të na obligojë më tepër është një çështje e re e Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim, e cila dëshiron që një konsulta dhe një partneritet me vendet të Ballkanit Perëndimor ta ndroj qasjen e mbështetjes dhe dua të besoj që do të ketë eliminim të procedurave bürokratike për aplikim dhe këto fonde do të jenë të dedikuara që me përshpejtësi të rimëkëmbet ekonomia këtyre vendeve pas koronavirusit, do të jetë energjetika, do të jetë ambientalizmi, do të jetë do të jenë ndërmarrjet e vogla të mesme, do të jenë edukimi dhe shëndetësia prioritet. Dhe në këtë drejtim besoj në këto momente të pavlefshme duhet të dalin ekspertë dhe institucionet ta ngrisin dozën e përgjegjësisë, qoftë institucionale, qoftë individuale, të jenë të përgatitur çka më tutje.